pregatisni për një rezultat mirë? Po, sigurisht, kemi përgatitur shumë. Jemi përgatitur shumë, sepse ky provim është shumë i rëndësishëm për ne. Nga vini? Unë jam nga Gjirokastra, po jam futbolist në Fier, e ri këtu. Po. Keni provimin e anglishtes? Anglishtes, po, gjuhës tuaj. Prisni në një rezultat mirë? Besoj po, kam mësuar shumë, besoj se do të dal mirë. Keni ardhur për të shoqëruar fëmijë për provim? Po. Ka provimin e parë? Po. Ka emocione, është përgatitur? Po sigurisht që ka, është përgatitur, ka punuar sistematikisht gjatë këtyre 3 viteve, kështu që shpresoj më të mirën. Provimi i parë? I pari, anglisht. Anglisht. Po. Keni përgatitur? Patjetër. Shpresoni për një notë mirë apo? Normale, në anglisht po.